pritet vendimi për 23 të arrestuarit, nga jo që shohim trupi gjykues është të rrequr për të marrë vendimin. Kujtojmë që prokuroria ka kërkuar arrest për 11 persona. Efekte sigurie, mos është më e përshtatshme të qëndroj në unur apo në këmbë? Jo. Mirë, dakord. Në këmbë duhet në... Për efekte solemniteti. Kemi gafë? Po. Gjykata e rrethit gjysor Kukës e përbër nga gjyqtare Alma Ahmeti, asistuar nga sekretare gjyqësore Esmeralda Geca. Në ambientet e gjyqatës së rrethit gjyqësor Tiranë, shpall vendimin me numër 29 datë 4/4/2018. Ky vendim shpallet në emër të Republikës. Gjyqata vendosi të vlefsoj si të lishëm ndalimin e shtetasit Ahmet Tobli, i biri Dini dhe i Hanës, i datë lindjes 15/6/1952, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018 orë 10, si dyshuar për kryerjen e veprave penale, kundërshtimi punojësit policisë rendit publik dhe shkatrimi pronës, parashikuar nga nenet 236-2 dhe 150 i kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Ahmet Tobli, mas në sigurimi personal, detyrimi për të paraqitur policinë gjyqësore, parashikuar nga nëni 234 i kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi Ahmet Toblit paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës të premten e parë të tretë të çdo muaji ora 11. Urdhërohet lirimi menjëhershëm i të arrestuarit Ahmet Toblit nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlefsohet i lishëm ndalimi i shtetasit Lulëzim Popa, i biri Saliut dhe i Rabies, i datë lindjes 26/3/1958, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018 ora 10:20, si i dyshuar për kryerjen e veprave penale, kundërshtimi punojësit policisë rendit publik dhe shkatrimi pronës, parashikuar nga nenet 236-2 dhe 150 i kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Lulëzim Popa, mas në sigurimi personal, detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore, parashikuar nga nenet 234 i kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi Lulëzim Popa paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës të premten e parë dhe të tretë të çdo muaji ora 12. Urdhërohet lirimi menjëhershëm i të arrestuarit Lulëzim Popa nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlefsoj si të lishëm ndalimin e shtetasit Sajmir Trota, i biri Jairi dhe i Vjollcës, i datë lindjes 19/1/1985, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018 ora 10:40, si dyshuar për kryerjen e veprave penale, kundërshtim punojës së policisë rendit publik dhe shkatrimi pronës, parashikuar nga nenet 236-2 dhe 150 i kodit penal. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Sajmir Trota, mas në sigurimi personal, detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore, parashikuar nga nenet 234 i kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi Sajmir Trotat paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës të premten e parë dhe tretë të çdo muaji ora 12:15. Urdhërohet lirimi menjëhershëm i të arrestuarit Sajmir Trota nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlefsohet i lishëm ndalimi shtetasit Lefter Regjimati, i biri Abdiu dhe i Halimes, i datë lindjes 7/8/1980, kryer nga policia gjyqësore më datë 1/4/2018 ora 10:40, si dyshuar për kryerjen e veprave penale, kundërshtimi punojësit policisë rendit publik dhe shkatrimi pronës, parashikuar nga nenet 236-D dhe 150 i kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Lefter Rezmati, mas në sigurimit personal, detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore, parashikuar nga nenet 234 i kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi Lefter Rezmati, paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës të premten e parë dhe të tretë të çdo muaji ora 12:30. Urdhërohet lirimi menjëhershëm i të arrestuarit Lefter Rezmati nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlefsoj si të lishëm ndalimin e shtetasit Adem Duraku, i biri Musës dhe i Lazimes, i datë lindjes 23/1964, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018 ora 10:50, si dyshuar për kryerjen e veprave penale, kundërshtimi punojësit policisë rendit publik dhe shkatrimi pronës, parashikuar nga nenet 236-2 dhe 150 i kodit penal. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Adem Duraku, mas në sigurimi personal, detyrimin për të paraqitur në policinë gjyqësore, parashikuar nga nëni 234 i kodit procedurës penale.
urdhërohet shtetasi Adem Durakut paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës premten e parë dhe të tretë të zonë maj ora 11:30. Urdhërohet lirimi me njëhershëm i të arrestuarit Adem Durakut nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlerësoj si të lishëm dalimin e shtetasit Armand Ademi, i biri fëmijës dhe i Zarife, si datë lindjes 17/7/1990, kryer nga policia gjyqësore më datë 1/4/2018 ora 11:20, si dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim punojësit policisë rendi publik dhe shkatrimin pronës, parashikuar nga nena 236-2 dhe 150 i kodit penal. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit. Armand Ademi, mas në sigurimit personal, detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore parashikuar nga neni 234 i kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi Armand Ademi të paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës të premten e parë dhe të tretë të zonë maj ora 10:30. Urdhërohet lirimi me njëhershëm i të arrestuarit Armand Ademi nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlefcohet i lishëm dalimi i shtetasit Ardita Lidini, i biri i Lutfiut dhe i Almës, i datë lindjes 8/8/1997, kryer nga policia gjyqësore më datë 1/4/2018 ora 11:40. Si dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim punojësit policisë rendi publik dhe shkatrimi pronës parashikuar nga neni 236-2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Ardita Lidini, masën e sigurimit personal detyrimi për të paraqitur policinë gjyqësore parashikuar nga neni 234 i kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi Ardita Lidini paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës premten e parë dhe të tretë të çdo muaji ora 12:45. Urdhërohet lirimi menjëhershëm i të arrestuarit Ardita Lidini nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlerësohet i lishëm dalimi shtetasit Seinel Bakmuja, i biri Arifit dhe i Zimes, i datë lindjes 11/6/1970, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018 ora 11:40, si i dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtimi punojësit policisë rendit publik dhe shkatrimi pronës parashikuar nga nene 236-2 dhe 150 i kodit penal. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Seinel Bakmuja, mas me sigurimi personal detyrimi për të paraqitur policinë gjyqësore parashikuar nga nene 234 i kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi Zenel Bakmuja paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës të premten e parë dhe të tretë çdo muaj ora 13. Urdhërohet lirimi menjëhershëm i të arrestuarit Zenel Bakmuja nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlerësohet i lishëm dalimi shtetasit Fatos Harulla, i biri Azirit dhe Isabrie, si datë lindjes 28/8/1985, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018 ora 11:50. I dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtimi punojësit policisë rendit publik dhe shkatrimi pronës parashikuar nga nene 236-2 dhe 150 i kodit penal. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Fatos Harulla, mas në sigurimi personal detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore parashikuar nga nene 234 i kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi Fatos Harulla paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës të premten e parë dhe të tretë të zonë maj ora 13. Urdhërohet lirimi menjëhershëm i të arrestuarit Fatos Harulla se nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlerësohet i lishëm dalimi shtetasit Rasim Koloshi, i biri Enverit dhe i Florie, si datë lindjes 5/12/1995, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018 ora 11:50, si i dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim punojësit policisë rendit publik dhe shkatrimi pronës parashikuar nga nena 236-2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Rasim Koloshi, mas në sigurimi personal detyrimi për të paraqitur policisë gjyqësore parashikuar nga nene 234 i kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi Rasim Koloshi të paraqitet pranë oficerit policisë gjyqësore në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kukës të premten e parë dhe të tretë të zonë maj ora 13:15. Urdhërohet lirimi menjëhershëm i të arrestuarit Rasim Koloshi nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlefsohet si të lishëm dalimi i shtetasit Shaban Selmana, i biri Hasimit dhe Alemes, i datë lindjes 19/3/1953, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018 ora 10:10, si dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim punojësit policisë rendit publik dhe shkatrimin pronës parashikuar nga nene 236-2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Shaban Selmanaj, masën e sigurimit personal arrest në shtëpi parashikuar nga nene 237 kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi nën hetim Shaban Selmanaj të qëndrojnë banesën e tij në bashkim Kukës. Urdhërohet lirimi me njëhershëm i të arrestuarit nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlefsoj si të lishëm dalimin e shtetasit
Shëmsi Trota, i biri Musës dhe i Fizes, i datlindjes 23/1964, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018, ora 10:30, si dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim punonjësit të policisë rendi publik dhe shkatrimin e pronës, parashikuar nga nënë 236/2 dhe 150 kodit penal. Së caktoi si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Shëmsi Trota mas në sigurimi personal arrest në shtëpi para shkuar nga nëni 237 kodit procedurës penale. Urdhërohet shtetasi në tim Shëmsi Trota të qëndrojnë banesë në tim fshatin Shtiqin bashkia Kubës. Urdhërohet lirimi me njerëshëm i të arrestuarit nëse nuk mbahet për një mas tjetër sigurimi. Të vlerësohet i lishëm dalimi shtetasi të Shpëtim Toda, i bëjë Shefqetit dhe i Azises, i datë zindjes 29/4/1988, kryuar nga policia gjyqësore, më datë 1/4/2018, ora 12, i dyshuar për kryerjen e veprave penale, kundërshtim punonjësit të policisë rendi publik dhe shkatrimin e pronës parashikuar nga nëni 236/2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuar i Shpëtim Toda, i mas në sigurimi personal, arrest në burg Mapat 20 ditë, parashikuar nga nëni 238 kodit procedurës penale. Të vlerësohet si të lishëm dalimin shtetasi Xhevair Ereni, i biri Esati dhe Ajrijes, i datlindjes 6/5/1967, kryer nga policia gjyqësore më datë 1/4/2018, ora 10, si dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtimi punonjësit policisë rendi publik dhe shkatrimi pronës parashikuar nga nëni 236/2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Xhevair Ereni, mas në sigurimi personal, arrest burg, parashikuar nga nëni 238 kodit procedurës penale. Të vlerësoj si të lishëm, dalimin e shtetasit Elton Cengu, i biri Skënderit dhe Isanies, i datlindjes 27/1979, kryer nga policia gjyqësore datë 1/4/2018, ora 10:10, si dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtimi punonjësit policisë rendi publik dhe shkatrimi pronës parashikuar nga nëni 236/2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Elton Cengu, mas në sigurimi personal, arrest në burg parashikuar nga nëni 238 kodit procedurës penale. Të vlerësohet i lishëm, dalimi i shtetasit Florin Onuzi, i biri Sekreti dhe Izime, si datlindjes 15/2/1983, kryer nga policia gjyqësore datë 1/4/2018, ora 10:10, i dyshuar për kryerjen e veprave penale, kundërshtimi punonjësit policisë rendi publik dhe shkatrimin e pronës parashikuar nga nëni 236/2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Florin Onuzi, mas në sigurimi personal, arrest në burg parashikuar nga nëni 238 kodit procedurës penale. Të vlerësohet i lishëm, dalimi i shtetasit Shkëlqim Vata, i biri Uko Zezimes, i datlindjes 15/8/1976, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018, ora 10:20, i dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtimi punonjësit policisë rendit publik dhe shkatrimin e pronës, parashikuar nga nëni 236/2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Shkëlqim Vata, mas në sigurimi personal, arrest në burg parashikuar nga nëni 238 kodit procedurës penale. Të vlerësohet i lishëm dalimi i shtetasit Xhevair Gashi, i biri Sufi dhe i Fatmirës, i datlindjes 24/4/1985, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018, ora 10:20, i dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim punonjësit policisë rendit publik dhe shkatrimin e pronës parashikuar nga nëni 236/2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Xhevair Gashi, mas në sigurimi personal, arrest në burg, parashikuar nga nëni 238 kodit procedurës penale. Të vlerësohet i lishëm dalimi shtetasi Tervis Oluçi, i biri Esati dhe Sadijes, i datlindjes 5/5/1993, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018, ora 10:30, si dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim punonjësit policisë rendi publik dhe shkatrimin e pronës parashikuar nga nëni 236/2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Tervis Oluçi, mas në sigurimi personal, arrest në burg parashikuar nga nëni 238 kodit procedurës penale. Të vlerësohet i lishëm dalimi shtetasi Terasim Onuzi, i biri Sakut dhe i Bedrijes, i datlindjes 29/3/1988, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018, ora 10:30, si dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim punonjësit policisë rendi publik dhe shkatrimin e pronës parashikuar nga nëni 236/2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Rasim Onuzi, mas në sigurimi personal, arrest në burg parashikuar nga nëni 238 kodit procedurës penale. Të vlerësohet i lishëm dalimi shtetasit Vasil Laçi, i biri Shukriut dhe i Nexhmis, i datlindjes 19/1/1987, kryer nga policia gjyqësore në datë 1/4/2018, ora 10:30, si dyshuar për kryerjen e veprave penale kundërshtimi punonjësit policisë rendit publik dhe shkatrimin e pronës parashikuar nga nëni 236/2 dhe 150 kodit penal. Të caktoj, si mas sigurimi personal, ndaj të dyshuarit Vasil Laçi, mas në sigurimi personal, arrest në burg parashikuar nga nëni 238 kodit procedurës penale.
Kjo vlerësohet i lishëm ndalimi i shtetas si Abdi Haziri, biri i Zeviti dhe i Shukrijes si datë lindjes 9/6/1969, kryer nga policia gjyqësore. Më datë 1/4/2018 ora 19:30 i gjyqësuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim mundësisë policisë së rendit publik dhe shkatrim i pronës parashikuar nga nënit 236-2 dhe 150 i kodit penal. Të caktohet si mas sigurimi personal ndaj të gjyqësuarit Abdi Haziri, mas në sigurimi personal arrest në burë parashikuar nga nënit 238 i kodit procedurës penale. Të vlerësohet i lishëm ndalimi shtetasit Edmond Makmuja, i biri Azemi dhe i Verës, i datë lindjes 15/12/1997, kryer nga policia gjyqësore, më datë 1/4/2018 ora 19:30, i gjyqësuar për kryerjen e veprave penale kundërshtim punonjësit policisë së rendit publik dhe shkatrim i pronës parashikuar nga nënet 236-2 dhe 150 i kodit penal. Të caktohet si mas sigurimi personal ndaj të gjyqësuarit Edmond Makmuja, mas në sigurimi personal arrest në burg parashikuar nga nëni 238 i kodit procedurës penale. Urdhërohet prokuroria e rrethit gjyqësor Kukës për ekzekutimin e këtij vendimi. Kundër këtij vendimi lejohet ankim në gjykatën apelit Shkodër brenda 5 ditëve nga nesër mëngjes shpalljes. U shpall në Tiranë sot më datë 4/4/2018. Seancën e sot me deklaron të mbyllur. Dhënia masës së sigurisë për 23 të arrestuarit në këto momente, por ajo çfarë është interesante nga e gjithë kjo masë sigurie është se është dhënë arrest me burg për 11 persona të ndaluar, ashtu siç kishte kërkuar edhe prokuroria, duke pasur një përputhje mes kërkesës së prokurorisë por gjithashtu edhe vendimi që ka dhënë gjykata.